Kur duhen vetë 3 javë nga përfundimi i kampionatit kombëtar të futbollit, tensioni për fitimin e trofeut rritet gjithnjë e më shumë. Pas rrëmujave të ndodhura të shtunën e kaluar në ndeshjen Teuta-Tirana, Komisioni i Disiplinës pranë Federatës së Futbollit, ndryshe nga disa javë më parë, e ka ulur dozën e dënimeve. Grushtat dhe zënkat që përfshin sfidën e zhvilluar në Shijak, kanë bërë që dënimet të jenë vetëm në gjoba me para. Kështu, kapiteni i Teutës, Gentian Begeja, është dënuar me 5.000 lek gjob, e cila ka qenë e njëjtë dhe përmes fushorin Bardh e Blu, Neville Dede. Reagimi i parë vjen nga klubi i Dinamos, sipas të cilit këto vendime janë në dëm të tyre. Në një deklaratë të shpërndarë nga klubi Dinamovit, thuhet se skuadra e tyre prej javësh po përballet me sulme nga të gjitha anët, të cilat kanë për autorsi jo vetëm kundërshtarin e tyre Tirana, por dhe drejtues të ndryshëm të Federatës së Futbollit. Derbin me Tiranën ne kemi kohë që e kemi nisur, thon ata, dhe përballja e së shtunës do të jetë finalja në numrit të madh pengesash, të cilat vijnë nga i njëjti burim. Me një kërkesë zyrtare të drejtuar në Federatë, drejtuesit e klubit Dinamo kanë kërkuar mbledhjen e komisionit të apelit me shpresën se dënimet e dhëna do të jenë më realiste. Në këtë fund sezoni gjërat kanë filluar të acarohen, jo vetëm në fundin e tabelës, por dhe në kreun e saj, ku duket se gjithçka do të zgjidhet në ndeshjen e së shtunës, kur përballë do të jenë Dinamo dhe Tirana. Pikërisht për këtë ndeshje drejtuesit e skuadrës së Tiranës, me ndihmën e ish sekretarit të përgjithshëm Eduard Dervishi, kanë siguruar një gjyqtar spanjoll.